Ekonomia ka vijuar rikuperimin edhe në tremujorin e 3 të vitit e ndikuar më së shumti nga sezoni turistik. Instat raporton se në tremujorin e 3 prodhimi i brendshëm bruto u rrit me 6.99% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Ndërkohë si nëntëmujor, pra janar-shtator, rritja ekonomike rezulton mbi pritshmëritë e institucioneve, konkretisht me 10.1% në raport me vitin e shkuar. Sipas raportit, kontributin më të madh pozitiv në rritjen ekonomike ka dhënë turizmi me 2.41%, ndjekur nga industria, energjia dhe ujë me 1.03%, administrata publike me 0.83%, aktivitetet financiare me 0.60% dhe taksat neto, që kanë pasur një rritje me plus 1.30%. Negativisht në rritjen ekonomike kanë kontribuar aktivitetet profesionale, argëtimi dhe çlodhja. Dërsa tre degët kryesore të ekonomisë kanë qenë aktivitetet financiare dhe të sigurimit, transporti, tregtia si dhe taksat neto. Rikuperimi ekonomik këtë vit ishte i pritshëm pasi Shqipëria, ndryshe nga shumë vende të rajonit dhe të Europës, nuk aplikoi masa të rrepta anti-Covid. Tremujori i 4 i vitit është vendimtari për të pasur rritjen e saktë të ekonomisë për këtë vit, sakaq parashikimet e institucioneve vendase dhe të huaja janë që ekonomia e Shqipërisë të rritet deri me 7.8%.